Do të shkojmë në një lidhje me Skype me Rela Bozdon, pedagoge ekonomie. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, Rela. Mirëmëngjes, pranverë. Mirë, si po shkojnë këtë ditë? Plot ngjyra mbrapa, kështu që më vjen mirë për sfondin që ke gjetur, po edhe si njëri që ke punuar në media, kam përshtypjen se e ke parë edhe me këtë sy detajist. Do ju çoj gjatë ditës një foto për të parë backstage-in se si kam sistemuar vetë kryqimin. Ah, okay, mirë, në rregull. Edhe më tej se ç'mendova. Si po shkojnë këto ditë? Po shkojnë mirë. Unë jam përpjekur ta marr si një ngjarje të jetës, e cilën duhet ta kalojmë me sukses. Dua që në një mënyrë ta marrin edhe të tjerët, ka nevojë për një nivel shumë të lartë të inteligjencës emocionale. Kështu që po bëj maksimumin personalisht. Gjithashtu, përmes komunikimit në mediat sociale, jemi përpjekur të sjellim vetëm çik disa batuta humori, edhe për të tjerët, të cilët jam e bindur që janë të shqetësuar. Madje pranvera doja të thoja që gjatë javës 22 mars, 28 mars, kemi bërë një rrotim përmes një profesori në online. Ai është shumë interesant sepse sjell edhe mënyrën se si njerëzit janë ndjerë, se si ndihen, sa të shqetësuar janë, sa në ankth janë. Dhe gjithashtu se si e kanë ndryshuar njerëzit mënyrën se si konsumojnë, se si sillen, se si kanë, se sa furnizime kanë bërë apo se si e perceptojnë ekonominë. Mirë, ndalemi pak tek vrojtimi, se është shumë interesant. Cilat janë gjetjet kryesore, si shprehen njerëzit? Nuk e kam ende gati, duhet t'ja jap pas një a dy ditësh. Megjithatë, në përgjithësi ajo që vihet re është niveli i lartë i ankthit, edhe unë doja që të diskutonim pak bashkë për këtë, sepse ky ankth, përveç se problemeve tjera ekonomike që sjell bllokimi i aktivitetit, ky ankth e frenon shumë konsumatorin. Kështu që nëse duhet të diskutojmë gjithashtu edhe në nivel politik, edhe në mënyrën se si duhet sjell drejtuesi i shtetit apo ata që drejtojnë, është minimizimi i panikut. Natyrisht që njerëzit duhet të jenë kujdesshëm, por paniku dhe krimi i ankthit përmes komunikimeve edhe sulmose nuk e ndihmon fare individin në situatën që jemi. Po situata është shumë komplekse, kështu që unë jam shumë e hapur për gjitha pyetjet që ke. Një nga ditën e djeshme kisha një lidhje direkte edhe një nga të ftuarit bëri publik një prezantim që ishte bërë nga një profesor i Harvardit, i cili për një situatë të tillë thoshte që ka katër etapa. Një ndër to ishte transparenca, edhe pika tjetër e cila më troi që vëmendjen ishte që masat duhet të ketë një konsistencë në masa, pra nuk mund të shtrëngohen çdo ditë, nuk mund të ketë çdo ditë një agravim të, apo le të themi masa më kufizuese. Mendon se kjo ka ndikuar, pra pavarësisht se themi jo panik, nëse çdo ditë ka një masë e cila të shtrëngon, ta imponon panikun? Unë duhet të them të gjithë atë që mendoj, sipas formimit profesional që kam, por edhe sipas vërtetimit që kam bërë dhe kontaktit që jam gjithmonë me njerëzit. Çfarë mendoj? Mendoj që si fillim masat shtrënguese janë të nevojshme në një shoqëri si kjo e jona, e cila ne e dim që nuk e ka kapacitetin që nga pikpamja shëndetësore të mbuloj problematikën. Kështu që për të ruajë njerëzit nga kjo pikpamje, masat shtrënguese në raport me nivelin ton, nivelin e shtetit që kemi, kanë qenë okej. Gjithsesi, kam vënë re që këto masa okej kanë funksionuar. Kam vënë re që deri në fund të javës kaluar, masat ishin okej, por shoh që dhe është e natyrshme që edhe qeveria nuk e ka eksperiencën sepse askush nuk e ka kaluar një krizë të një niveli të tillë, por ajo që mungon është një lloj thellësie nga ana e qeverisë. Shoh shumë thellësi nga ana e zotit Basha, unë ndoj që dije edhe në intervistën që kishte me ju tek Climate, edhe e përgëzoi për nivelin e qetësisë edhe të thellësisë edhe të ndarjes së hapave. Dhe mendoj që opozita përluan një rol shumë të rëndësishëm në këtë rast, sepse nga një anë është natyrshme që qeveria të jetë e lodhur, janë lojtarë të cilët kanë kaluar krizën e tërmetit, tani hyn në një krizë tjetër. Imagjinoni edhe në futboll, ju e dini që ata lojtarët që qëndrojnë shumë gjatë në fush e zaurohen. Kështu që i shoh të lodhur dhe të panikosur. Është normale që të kenë humbur edhe inteligjencën e tyre emocionale sepse presioni është shumë i madh. Por nga ana tjetër më vjen shumë mirë dhe kam shpresë sepse shoh që kemi një opozitë e cila për mendimin tim ka qenë në nivelin më të mirë ndonjëherë, sepse i shoh në një dimension shumë konstruktiv. Plani i zotit Basha dhe pikat janë të kthjellta, të qarta dhe mendoj se duhen ndjekur. Duhet ta kalojmë këtë moment. Momenti i menaxhimit shëndetësor është momenti i parë kritik. Pastaj do të vijë një
Mirë, duke u ndalur pak tek masat, edhe tek ndërgjegjja qytetare në këtë ditë. Un jam gjithë kohës duke lëvizur në kryeqytet edhe për shkak të punës, dhe shikoj që nga dita në ditë, pra qytetarët që në fillim fare ku pati një shtrëngim të masave, qytetarët u ndërgjegjësuan. Por vazhdoi edhe ditën e sotme, kam parë përpara bankave, përpara pikave postare, në pikat e UKT-s dhe në pikat e OSHE-s grumbull njerëzish. Tani ne mund t'ju themi njerëzve sa të doni që qëndroni në shtëpi se është mirë që ju mos të dilni jashtë sepse mbroni veten tuaj dhe mbroni edhe familjarët tuaj. Por nëse ata e kanë detyrim për të paguar drita, ujë, fatura, këste kredie, qytetarët do të shkojnë sepse penaliteti i tromb edhe më shumë apo jo? Mua tani ka disa element këtu në lidhje me sjelljen e qytetarëve. Kuptohet që në ditët e para njerëzit nuk ishin maksimalisht ndërgjegjësuar dhe kemi parë grumbull njerëzish edhe sjellje të cilat janë fare të papërshtatshme për këtë situatë. Me kalimin e ditëve dhe un kam dalë pranvera edhe për të parë këtë. Me kalimin e ditëve kam bënë re që qytetarët janë ndërgjegjësuar. Natyrisht që ka nga ata të cilët nuk janë fare sensitiv ndaj kësaj çështje. Pra, ka shumë njerëz të cilët i zbatojnë të gjitha, ka të tjerë të cilët hyjnë në këtë grumbull dhe prishin këtë rregullsi. Megjithatë, kam vënë re dhe dua gjithashtu të përgëzoj edhe policinë e shtetit, kam vënë re forcat e rendit, të cilat kanë qenë prezente në disa raste në ruajtjen e radhave në pikat ushqimore. Pra, duhet një prezencë rregullatore atje, sepse mund të jenë 100 njerëz të cilët janë okay dhe mund të jenë 2 të cilët e prishin këtë sistem. Pra, ky sistem kërkon një ndërgjegjësim të gjithë qytetarëve, e cila është vështirë për t'u arritur në një kohë kaq të shkurtër. Mendoj që sjellja është aktualisht e mirë, vetëm se duhet vazhduar dhën mesazhi për distancimin social, sepse kjo është e vetmja mënyrë e cila mund të na mbrojë dhe mund të na bëjë shpejt të dalim në punë. Nuk është normale që, dhe ju e dini që ekonomia nuk funksionon me konsumator të trëngur, me konsumator të panikosur dhe me punëtor që rrinë në shtëpi. Unë jam shumë e shqetësuar për këtë dhe i bëj thirrje të gjithëve që të edukohen me distancimin social në mënyrë që ekonomia dhe ne të lirohemi, pra kur ne dalim nga shtëpitë, fillon të lirohet edhe të lirohet dhe ekonomia. Sa e rëndë do jetë situata ekonomike kur ne të dalim nga shtëpitë, sepse për të faktin që 26 nëntorit tërmeti 26 nëntorit për dhaj 21 shtatorit pati u konsideruan si tre epiqendra, tre qytetet të cilat u prekën më shumë, Tirana, Durrësi edhe pjesa e Lezhës, Laçit. Për te kësaj panik dhe frik pati të gjithë qytetarët në gjithë teritorin e Shqipërisë. Shto tani dhe pjesën e COVID-19, qëfar do të ndodh me bizneset, qëfar do të ndodh me ata të cilët janë të punësuar që në kushte normale produktiviteti mund tjetë shumë më i lartë, inteligenca është shumë më i lartë, krimtaria, kreativiteti është shumë të lartë, ndërsa në i situatë frike nuk mund të jenë njësoj. Tani, ajo që duhet kuptuar është që situata nuk do jetë më ajo që kemi parë deri dje. Tani deri dje kemi parë të herët. Ky është problemi shtesë që ka ekonomia shqiptare. Pra ekonomia shqiptare nuk ka fare shëndet, nuk është e dhjamosur që të tresi dhjamin e vet në një situatë kaq kritike. Po dua t'ju rikujtoj se çfarë masash kanë marr vende të ndryshme të fuqishme në botë dhe se si kanë trajtuar qytetarët e tyre. Çfarë kanë bërë? Kanë në mënyrë emergjente kanë miratuar emetimin e keshit tek qytetarët. Pra po e them hapur, para që shkojnë në xhepin e njerëzve. Se ka ndodhur kjo? Kjo ndodhë sepse ekonomia është një trup e cila nëse nuk ka gjak që të lëvizi, thahet. Pra, ajo që pritet të vi më shpejt, në mënyrë më emergjente, është ajo që quhet dry cash, nuk ke likuiditet në treg, nuk lëviz asgjë. Kjo që çfarë bën ata në mënyrë emergjente? Çuan lek tek njerëzit, jo vetëm që ata të ushqehen, sepse ne e bëjmë këtë diskutim, që njerëzit të hanë bukë, sepse ekonomia jonë e tillë është. Por njerëzit kanë nevojë që të ndihen të trajtuar dhe për të bërë pagesa të ndryshme në mënyrë që gjaku të lëvizi në ekonomi, në trup. Gjithashtu, garancia që jep shteti për një ose dy paga i qetëson qytetarët nga ankthi që ata ndjejnë për mos pagesën e detyrimeve që ata kanë. Pra është shumë e rëndësishme që secili nga ne të paguajë detyrimet, por njeriu duhet i ketë ato para. Pyetja lind, ku gjenden ato para? Përgjigja është, njerëzit përdorin kursimet e tyre. Po kur njerëzit nuk i kanë kursimet e tyre, ku i gjejnë ata këto para? Atëherë këtu hyn roli i shtetit. Pra, në qoftë se ka një moment në cilin themi shteti është pikërisht ky. Pastaj në pjesën tjetër ekonomia lëviz vet, nuk ka nevojë për shtetin. Shteti mund të jetë i vogël dhe një rregullues etik edhe ligjor sesa
një përparësh ndaj njerëzve. Pra ky është momenti që shteti duhet ta tregojë veten. Nëse situata zgjat, zgjat edhe për të prillit, cilat mund të jenë pasojat edhe në ekonominë e vendit Rila? Prandaj, duhet të them diçka, që kjo është një situatë që nuk ka ndodhur asnjëherë, ekonomistët nuk e kanë të thjeshtë ta parashikojnë. Kërkohen shumë aftësi për ta përllogaritur, por tham konsumatorët të traumatizuar, të panikosur, të cilët qëndrojnë në shtëpi dhe nuk punojnë, janë më pak para që emetohet në shoqëri. Nga studimi që për të cilin më fola në fillim, vjet re që individët do të në pyetjen a do t'i përgjysmoni, a do t'i reduktoni shpenzimet, përgjigjja është rreth 50% e njerëzve reduktojnë shpenzimet. Pra imagjinoni, nëse ata konsumonin 100 lek, do përdorin 50 lek. Vetëm 50 lek do hyjnë për çdo individ në ekonomi. Pra fakti që ekonomia pa diskutim do rrudhet. Kur themi që do kemi rënje, kemi rrudhje sepse rrudhja vjen nga konsumatori. Çfarë do të ndodhë në nivel kombëtar, se folim në nivel mikro. Në nivel kombëtar natyrisht ndikohet prodhimi, ndikohen çmimet e lëndëve të para, të cilat përgjithsisht janë të importeve. Pra kalojmë nga niveli familjar tek niveli marrëdhënieve ndërkombëtare. Më beso, asgjë nuk do jetë siç ka qenë. Kështu që të gjithë duhet të jenë ndërgjegjësuar dhe të kuptojnë që ky nuk është vetëm një problem i një familje, e cila nuk ja del dot që llogarisi ushqimin dhe aktivitetet e veta mujore, por ky do të jetë problemi i çdo shteti. Pra niset nga qeliza që është individi dhe familja dhe shkon në nivel kombëtar dhe pastaj ndërkombëtar. Mirë, duhet fillojmë një herë të përtypim të fjalin që asgjë nuk do të jetë si më parë dhe pastaj të fillojmë edhe të përgatitemi emocionalisht që të për një hap tjetër. Duhet të flasim çdo javë, sepse ndryshimet vjen re çdo javë. Keni parasysh, nuk nevojiten në këtë rast vetëm njohuri të ekonomisë, po duhen njerëz të cilët njohin shumë mirë krizat, njohin shumë mirë se çfarë do të thotë bllokimi i bizneseve apo i situatave në cilat paraja duhet të qarkullojë, duhen njerëz të cilët njohin biznesin në nivel ndërkombëtar dhe duhen patjetër njerëz të cilët njohin sot komunikimin, sepse ju e shikoni që dhe bursa ulet dhe ngrihet për shkak të komunikimeve që bëjnë liderat politikë. Absolutisht. Rila, unë do falenderoj shumë për këtë lidhje me Skype. Duroj ditë sa më të mbarë dhe sa më shumë shëndet. Kur dalin rezultatet e evrojtimit? Për 2-3 ditë do të jemi përsëri bashkë. Mirë, patjetër me shumë kënaqësi. Faleminderit edhe një herë dhe di sa më të mbar. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër reklamash, më pas do të shkojmë në një lidhje me Anglinë për të kuptuar se si është situata aty. Më pas do të kemi një lidhje direkte me gazetaren pranë spitalit infektiv për të kuptuar gjendjen e pacientëve të cilët janë duke marrë trajtim pranë këtij spitali, por edhe pjesën tjetër të cilët janë në shtëpi të karantinuar edhe në trajtim brenda shtëpive të tyre, për të përfunduar emisionin 7:50 për ditën e sotme, kështu që shndroni me ne edhe pas reklamave.